për herë të parë në Shqipëri realizohet një produksion audiovizual dedikuar lirisë së medias dhe lirisë së shprehjes. Katrori I pushtetit është filmi me tetë seri që hedh dritë mbi të thënat dhe të pathënat në televizione, qëmton përmes skenash misionin e gazetarëve, situatat me të cilat ata përballen çdo ditë, për të vijuar me trinomin pas saj, politikën, biznesin dhe krimin. Një bashkëprodhim I Era Film dhe Shuka Studio LTD me financimin e Bashkimit Evropian dhe në partneritet me Rjetin, Barazi dhe Vendimarje, sjell për publikun shqiptar një frym tjetër të të bërit art në kohën kur pushteti synon të dominoj median dhe jo vetëm. Tre gazetarët Elva Gentiana Venina, që punojnë në një televizion informativ, përfshihen në konflikte profesionale, të cilat I prekin atyre edhe jetën personale. Ato do të përpiqen të zbërthejnë njerëzit dhe qasjen e këtyre të fundit me katrorin e pushtetit, ndërsa ngjarja në film premton të mbajtë ngërthyer ardhshësit për 50 minuta. Ana? Vdekja një politikani të quajtur Blerim, lirimi nga dyert e burgut të një prej figurave më të njohura të krimit të organizuar në vend, Bert Vela, përkon edhe me nxjerrjen me dhunë të banorëve nga shtëpitë e tyre, me motivin se në ato trual pushteti vendor në Tiranë kishte vendosur të ndërtonte një projekt të madh zhvillimi që do të shërbente si koordinat për të pasqyruar kryeqytetin e 50 viteve të ardhshme. Të treja gazetare do të pasqyrojnë gjithçka që ndodh dhe pasojat që u vijnë për shkak të profesionit. Gjithçka vështirësohet, përfshirë këtu karrierën, familjen, financat, ndërsa Elva Gentiana Venina do të bëjnë çmos të zbërthejnë edhe skutat më të errëta të asaj që po ndodh. Premierën e filmit Katrori I Pushtetit e ndoqën me interes të rinjt, ndërsa një nga mesazhet që përcjell filmi është që ata të ndërgjegjësohen për lirinë e medias dhe të kenë zë të fortë për të luftuar ndaj padrejtësive. A mendoni se zoti Birin do të ishte një kandidat potencial për kandidatë edhe pse jo një kandidat I vlefshëm dhe I mundshëm për kryeministrin e zgjedhjeve parlamentare? Në një rrëfim për SYRI televizion, regjizori Robert Budina e quajti projektin si veprën e parë përplotësuese dhe si fitore personale të realizuarit e një filmi me problematika, duke prekur të gjitha rrafshet që shqetësojnë shoqërinë sot. Si tifozi artit angazhuar, si që veçua Budina, është një nga figurat më të zëshme që ka treguar se kur luftohet fort, suksesi është I padiskutueshëm. Ka qenë një eksperiencë shumë e veçantë, sepse për herë të parë unë më është dashur të bëj një film mbi disa probleme të realitetit, sepse I tillë ishte projekti, dhe duke qenë se unë jam një tifozi artit angazhuar, e gjeta veten shumë mirë te ky serial, artit angazhuar që I flet shoqërisë, sepse arti që më lashtësi ka qenë mjeti I parë opozitar ndaj padrejtësive që rraca njerëzore I bën vetvetes. Kështu që ishte mjeti I duhur për mendimin tim për të trajtuar këtë realitet nëpërmjet artit dhe vështirësitë kanë qenë të mëdha, por ne duke qenë se patëm një bashkëpunim të jashtëzakonshëm që nga njerëzit që kontaktuam dhe na treguan problemet, nuk kemi kontaktuar vetëm gazetarë, kemi kontaktuar jurist, ekonomist, geolog, të gjithë njerëzit të cilët ne na duheshin për të hapur deri në fund serialin, pra kemi parë në thellësi, që kur shkruam skenarin, kontaktuam aktorët, pra mund them pa frikë që është eksperienca më e bukur e jetës time, sepse unë e kam marrë në mënyrë direkte frymëzimin nga shoqëria pa mu dashur të mbivijem asaj me idet e mia, sepse në fund ato do ngelin vetëm idet e mia. Kur ti ke marrë një informacion rreth realitetit, bëhesh edhe më I besueshëm, edhe ju flet njerëzve në mënyrë direkte, sepse
kjo nuk është vetëm një vepra ime, ose bashkërizorit apo skenaristës, por është mbi gjitha edhe këtyre njerëzve që na kam dhënë këto informacione, dhe unë nuk kam marrë vetëm thjesht informacione teknike, po kam marrë energjinë e tyre dhe mënyrën se si ne vuajmë këtë realitet. Dhe mendova që ishte mënyra më e mirë për ta parë këtë serial si një pasqyrë ku ne e shohim vetveten. Ne kemi menduar që gazetarin si qenie ta trajtojmë me shumë dinjitet, sepse këtë kam nga eksperjenca personale, por edhe kështu ndodh. Dhe gazetari nuk mund të bëj përjashtim nga shoqëria, ashtu siç nuk bën artisti, siç nuk bën dhe kryeredaktori. Nuk ishte sfida teknike që këtë mas njerëzish që përfaqësojnë mediat ne ta ndërgjegjësojmë. Sfida jonë është më e madhe, është për të ndryuar regjistrin shpirtëror të shoqërisë për mënyrën se si ajo sillet me vetveten. Dhe është e pamundur që media në vetvete ta bëjë këtë nëse nuk ka një mekanizëm shpirtëror që prodhon drejtësi. Në përgjithësi, ky mekanizmi që ne kemi ndërtuar në këtë shoqërinë tonë është pak problematik. Pra, abuzon politika, mbijetesa e medias duhet vinë në po të njëjtën formë. Mënyrën se si ne e sulmojmë njëri tjetrin duhet të jetë një luftë mbijetese. Kështu që duke nxjerr në pa problemet, ne i bëjmë njerëzit të reflektojnë dhe nuk është çështje e thjeshtë dhe vetëm e kryeredaktorëve apo pronarëve të medias, që për mendimin tim thellësisht mendoj që janë të kontrolluara, por kjo është pak e rëndësishme, është që shoqëria duhet patjetër të provojë vlera. Prandaj dhe ne në qendër kemi vënë tre gazetarë që bëhen kimia për të nxitur këto vlera që mund të shkojnë ke kryeredaktori, mund të shkojnë ke pronari. Në jetën e përditshme është shumë e vështirë të arrihet kjo, por ne në fund të ditës arti është për të përcjellë një mesazh. Kështu që ne vëmë pikat dhe prekim të brendshmen e gazetarëve, të kryeredaktorëve, të pronarëve, së më funditës edhe ata janë njerëz edhe e din shumë mirë se si duhet sillen me këtë realitet, i bëjmë të reflektojnë, sepse në fund të ditës media është një mjet për të raportuar në favor të publikut dhe jo për të raportuar në favor të interesave të caktuar. Por sigurisht interesat nuk shmangen, por duhet patjetër që të prevalojë kjo. Kjo është thirrja që ne duam të bëjmë me këtë serial dhe jam i bindur që nëse ne e gërvishnim shoqërinë shqiptare dhe ndërtojmë një mekanizëm drejtës, ajo do t'i prodhoj. Por ne, duke filluar nga arti, duhet ta bëjmë këtë presion. Nëse media do bënin presionin e dur ndaj pushtetit, t'jeni të bindur që ata do t'a kishin tmerrsisht të vështirë të abuzonin. Dhe këtë unë e kam dhe nga eksperienca ime personale dhe e di shumë mirë që kur ti je aty, ti flet për problemin, pushtetari e ka tmerrsisht vështirë të manipuloj, të bëj, ti duhet të jesh aty, me hallin tënd, me familjen tënde, jo për hir të një interesi apo për një tjetri, por për hir të vetvetes. Producentja Sabina Kodra e ndali fjalën e saj, të qëllimi i këtij projekti të përmasave të mëdha, ndërsa falenderoi të gjithë ata që e mirëpritën këtë produksion. Për ne ky projekt, përveç le të themi ambicieve tona profesionale, për të arritur që të themi dhe të kemi një zë dhe të realizojmë një ëndër shumë vjeçare, ishte shumë e rëndësishme dhe një përgjegjësi e jashtëzakonshme, sepse flisnim për median, për gazetarët, dhe donim t'i njihnim dhe t'i rrëfenim në të gjithë vërtetat e tyre, dhe kjo ishte një gjë shumë e rëndësishme, të ndershme. Nuk donim të thonim një gjë hipokrite, nuk donim të thonim një gjë të ndershme, brenda një konteksti të jetës së përditshme të gjithë secilit prej nesh. Gjithashtu dua të shtoj një gjë që e kam shumë të rëndësishme në këtë rrugëtim. Kudo që kemi shkuar, ne janë hapur dyert. Njerëzit e duan artin dhe na kanë mbështetur në një mënyrë vërtet të papritur. Nuk është kollaj që të prodhosh serial, është besoj një nga profesionet më të vështira, por pa mbështetjen dhe për krajen e njerëzve që kudo kemi trokitur, na kanë hapur dyert. Tema e ndjeshme, kontributi grave dhe i vajzave, të sunguarit e së vërtetës në Shqipëri, këto ishin disa nga arsyet që përmendi drejtoria ekzekutive e rrjetit Barazinë Vendimarrje, Edlira Çepani, që i ngacmuan për të bashkëpunuar me Era Film, aktorët dhe bashkëpunëtorët e tjerë. Ajo që ne kemi bërë
për raportimin e ndjeshëm gjinor me monitorimin e medias, kanë nxjerr pikërisht problematika të padukshmërisë të disa kategorive të ndryshme, të grave dhe vajzave, të kontributit që japin gazetarët, të mënyrës se si të vërtetat nuk thuhen në mënyrën e durë në Shqipëri, edhe se si pengohet e vërteta, dhe ishte pikërisht kjo arsye në cilën për herë të parë në Shqipëri një organizatë e shoqërisë civile u bashkua me një kompani produksionit të kinematografisë shqiptare shumë të njohur dhe arritëm që të realizonin këtë gjë pikërisht për të thënë ato të vërteta të cilat janë realisht të padukshme dhe për t'i bërë ato të dukshme dhe për të dhënë mesazhe se çu e pat të forta në lidhje me lirinë e medias, me korrupsionin, me pjesëmarrjen e grave dhe vajzave, duke qenë se ato janë pjesa më e madhe e gazetarëve, sidomos gazetarëve të terrenit që ne kemi sot, dhe sfidat jashtëzakonshme që hasen, por edhe përpjekjet e bukura dhe kontributi jashtëzakonshëm që japin në Shqipëri për ta mbajtur median të lirë edhe për dhënë një kontribut për një shoqëri më të mirë shqiptare. Kështu që për mua ishte një nder i veçantë të ishim pjesë e kësaj gjëje dhe është një nder veçantë që të kemi mundësi të japim këto mesazhe, ta thyejmë atë murin e mungesës së mundësisë për të dhënë mesazhe dhe ne zgjodhëm për t'i dhënë pikërisht këtë zë nëpërmjet audiovizualit, i cili është dhe artit, i cili është një nga mënyrat më të bukura dhe më të fuqishme për të dhënë mesazh. Ne besojmë fort se media ka një fuqi të jashtëzakonshme për të bërë ndryshime në shoqëri dhe besojmë fort se gazetarët janë mekanizmi më i bukur dhe më i rëndësishëm i cili duhet mbështetet hap pas hapi dhe ditë pas dite në sfidat e veta për ta thënë vërtetën. Do ta vijojmë bisedimin në lidhje me mesazhet, të gjitha mesazhet që ky serial kërkon të japi, do ta vijojmë me të rinj, do ta vijojmë në Universitetin e Gazetarisë, në shkollat shqiptare, do ta vijojmë në të gjitha qytetet e Shqipërisë me edhe duke përdorur teknologjinë e informacionit, edhe me takime fizike. Kështu që këto janë hapat që do të hedhim në vijim, nuk do të mbetet me kaq, por mesazhet do të përhapet në të gjitha mënyrat e tjera. Aktoria Emma Andrea apo siç njihet në film, gazetarja me emrin Elva, u shpreh se shpirtëzimi me këtë rol e bëri të kuptoj më shumë rreth gazetarisë dhe misionit të gazetarëve. Ishte një moment edhe i rëndësishëm i jetës time personal. Dhe natyrisht doja vetëm të shija çfarë ndodhte. Kam lexuar, nuk ka qenë ajo klasike, lexo skenarin, a dakordson apo jo. Ka qenë një proces i bukur, të duke sikur ishte pjesë e këtij projekti edhe parën në dakordsi finale apo pa ditur që do fillojnë xhirimet. Dhe kështu ka vazhduar. Ky personazh natyrisht që më ka tërhiqë e gjitha shumë. Edhe të po të mos isha unë pjesë, do të isha shumë e lumtur që një serial i tillë dinjitoz, siç duke qenë në fillim, do t'i jepej publikut shqiptar dhe jo një vepër argëtuese. Pra do t'isha e lumtur dhe jam tani më e lumtur dhe që jam pjesë, edhe sikur thjesht ekzistonte për te meje. Pastaj Elva natyrisht që kalon jo vetëm brezin tim, por edhe një brez gazetarësh të cilët i kam njohur, sepse më ka lidhur profesioni, ka shumë nuk janë personazhe ajo që më pëlqen, jo të vetëm tek Elva, por tek çdo personazh, se nuk janë stereotip. Kanë gjithmonë diçka ku ti edhe bashkohesh, por edhe nuk është për te i teje. Që do të thotë janë historitë e këtyre profesioneve dhe profesionistëve në të gjithë këndvështrimin e tyre dhe pa gjykime. Në këtë kuptim, mua më bëri ky rol të kuptoj më shumë gazetaret, dhe të themi të brezit, të cilat, me të cilat kam bashkëpunuar shpesh, po jo vetëm ato, më ka bërtje më empatike me edhe pse problemet i kemi ditur me brezin e sotëm të gazetarëve, duke e ditë vështirësit që kanë, edhe pse ngjajnë me vështirësit të çdo profesionit, tani më jo vetëm në vendin tonë. Pastaj rrugtimi ka qenë i natyrshëm, e din, mua më zhduk se kam jetu, nuk kam qenë krijimtaria, ka qenë një mënyrë të jetuar i për aq kohë sa ishte një vit apo një javë, nuk e di, dhe për mua vazhdon të jetë shumë e rëndësishme ajo krijimtari. Është një film i bërë me dedikim profesional dhe dashuri dhe për këtë jam mirënjohës të gjithë stafit. Sipas skenaristes Ajola Daja, ku shkruajmë nuk mund të mos hedhim në letër dhe përjetimet tona. Kjo e fundit është e pashmangshme përgjatë procesit të shkruarit.
Un mendoj që jo vetëm në rastin tim, përsa I përket shkrimit të skenarit, po në përgjithësi, ne kur shkruajmë detyrimisht dhe në mënyrë të pashmangshme, kemi shumë gjëra nga vetja. Sepse kujtesa emocionale shpeshherë nuk na pyet dhe ajo del gjatë gjithë procesit të shkrimit. Dhe për këtë arsye, procesi I shkrimit është një proces shumë intim. A ka personale në serial? Ka, sigurisht që ka. Ka nga ato që unë I mbaj mend dhe I kam shkruar sepse më kanë ardhur dhe I kam përjetuar vetë dhe I kam masur vetë. Shumë marrëdhënie që janë në serial janë dhe marrëdhënie personale, janë marrëdhënie që I kam prekur, siç është edhe raporti I ninës me babain film. Gjithë rrugëtimi I saj për shpëtuar djatin në një smundje, gjithë rrugëtimi në sistemin shëndetësor, të cilin fatkesisht e kam prekur vetë, por besoj që nuk jam e vetmja, besoj që në këtë sistemin shëndetësor të gjithë kemi hasur dhe kemi kaluar në për një kalvar gjatë, pra është diçka që na prek të gjithëve, nuk është thellësisht personale, por është universale, pavarësisht se vjen nga një këndvështrim emocional personal. Por përveç kësaj, ka dhe shumë gjëra të tjera nga kjo lloj kujtese dhe nga këto lloj përjetime dhe nga jeta jonë e përditshme, të cilat unë nuk I mbaj mend, por jam I sigurt që më kanë dalë në formën time. Roli I ninës që ndeshet me një sër sfidash profesionale, po dhe personale, për aktoren Saras Maja, që një shpresë për rikthimin e kinemas. Ky rol është I pari I rëndësishëm në kinema. Dhe mund të them pa frikë që më riktheu shpresat të kinemaja, sepse erdhi në një moment që unë I kisha humbur fare. Nuk besoja më tek audicionet e vërteta, derisa u bashkova me era film edhe pash që funksionon në fakt. Duhet ta them këtë se shumë e rëndësishme për aktorët e ri. Unë përfaqësoj në rol një gazetare të re që është në të njëjtën dhe me thënë në këtë konkurencën e profesionit. Nga ana tjetër, unë punoj vetë në televizion edhe jam shumë I lumtur që jam pjesë e një projekti që po prek backstage-in e gazetarisë, sepse është një fushë që njerëzit nuk e njohin, është e pandriçuar dhe mendoj që do jetë me shumë interes që njerëzit të shikojnë çfarë ndodh për te kamerës, për te ekranit. Një shoqëri e udhëhequr nga grat dhe vajzat do të ishte shumë herë më e mirë, kështu u shpreh bashkëregjizori Mateo Cingu. Sfidat janë ajo çka brezi I ri kërkon dhe mendon që mund t'i marrë dhe t'i çojë deri në fund. Unë kam një bindje timen që një shoqëri të eci përpara dhe të zhvillohet, do ishte shumë më mirë që të udhiqe nga vajzat dhe gratë. Një nga sfidat kryesore ngelet për mirësimi e ndekut ekzistues të barazisë gjinore, ndërsa katrori I pushtetit do të shërbej si një dritë për të ndriçuar edhe anët më të errëta, me të cilat përballet shoqëria shqiptare, për të shtruar pyetje, për të afruar sa më shumë të rinj dhe për të përcjellë mesazhe të forta sot, nesër dhe në çdo kohë.